Çka pritni sot? A ka ndonjë ndryshim? Nuk pres asgjë. Punët e mira nuk lihen ditën e fundit. Por sot bjen perdja e madhe e mashtrimit tetëmujor, në të cilin mashtrim na është thënë vazhdimisht se numrat për formimin e qeverisë janë, se ka shumicë, se po bllokohet vullneti i popullit të Kosovës. Ja tani ku është mundësia për të parë të vërtetën para popullit të Kosovës. Sot natyrisht nuk votojmë një ligj të zakonshëm, sot mandatari duhet të prezantojë shumicën, që është thelbi i demokracisë kosovare. Mbi këtë shumicë do duhej të formoheshin institucionet e Kosovës. Për të formuar këtë shumicë, një njeri që fiton zgjedhjet ose që del i pari nga zgjedhjet, do duhej të bënte përpjekje me çdo parti politike për të bërë një shumicë e më së paku ta lente këtë punë në ditën e fundit. Ditën e fundit është show populist, siç është e zakonshme deri më tani. Po, zoti Abdixhiku, jeni taku jo me dikën nga partitë e tjera deri tash opozitare, është raportuar për një takim me zotrin Limaj, a jo, ka jo. ndodhur ose E kisha ngatërruar datën, nesër e kemi takimin dhe takimi është miqësor, konsultativ, jo për çështje qendrore. Është takimi i dytë që mbahet për Edhe një herë, është që deputetët e LDK-së janë të lirë të votojnë siç mendojnë, por deri më tani kanë deklaruar në vazhdimësi secili prej tyre se pa marrëveshje politike s'ka kuptim të jetë shumica. Edhe një herë po them, nuk po votojmë një ligj zakonshëm të Republikës së Kosovës. Duhet të ketë një mazhorancë që për 4 vite e udhëheq qeverinë me legjitimitet qytetar. Kur ka mazhorancë i bie që populli i Kosovës i ka dhënë të drejtën kryeministrit të ardhshëm, kushdo qoftë ai, të vendosë për fatin e këtij Në vendi. rast dështimi të zotit Kurti sot, a jeni të gatshëm që të bëni pjesë e ndonjë formacioni për të formuar qeverinë? Nuk ka parti të dytë, nuk ka parti të tretë, të katërt në çështjen e raundit të dytë. Mundet prapë edhe i parë edhe një herë të kërkoj për 10 ditë të ardhshme partia e parë pra të kërkoj mandatarin, nuk ka shumicë në Republikën e Kosovës. Ju kam thënë kështu nga dita e parë, kështu po del deri në fund. Po shkojmë sipas gjitha gjasave drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme, por sot le të shihet qartë. Ajo që kemi thënë gjithherë, që bllokuesit e vërtet janë ata që s'kan arritur për asnjë moment të bëjnë një shumicë të thjeshtë me një marrëveshje politike siç i takon, siç i ka hije secilës parti politike. Po mund ka zgjedhja të bëni me një listë me nismën pasi që do bëni takim. Edhe është takimi i dytë që po e paralajmëroni këto. Ju qenë keni shumë më të avancuar se sa ne partitë politike në diskutime. Ju faleminderit, faleminderit për çadrën. Detyra jonë është.